Ja nuk e vlerësoj si politikone. Nuk e çmona. Ja nuk e çmona, nuk e vlerësoj si politikone, po është presidente, tash institucioni i presidentit është diçka tjetër. Ja, kjo s'ka neutral unifikues kur kjo ka ardhur për shtet me Gjuhë Helmuse kur na shtim thosin Kadri Veselit, kur njëc ka më respektu për atë punë. Kur njëc hiç. Asnjë. Ja. Kjo ka ardhur për shtet me Gjuhë Helmuse ndaj Hashim Thaçit edhe ndaj Kadri Veselit, një të gjuhë që kanë përdorur edhe Daçiçi edhe Vuçiçi ndaj Hashim Thaçit edhe Kadri Veselit. Jos Asmoni dhe Albin Kurti, po përsëris, kanë përdorur Gjuhë Helmuse të urrejtjes patologike ndaj dy kry e legendarve të shqiptarëve të Kosovës, siç është Hashim Thaçi dhe Kadri Veseli, po aq sa ka përdorur as i Gjuhë Daçiçi, Vuçiçi e të tjerët.